Në Kukës, një pjesë e mirë e invalidëve të punës nuk arrinë që të marrin pensionin modest, kjo për faktin se 422 prej tyre janë në proces të verifikimit të dosjeve me kërkesë të Ministrisë të Mirëqenies Sociale. Abdulla Omuri, presidenti Shoqatës së Invalidëve të Punës, thotë se kjo situatë ka krijuar mjaft probleme ekonomike dhe sociale te kjo kategori personash, si dhe te familjet e tyre, pasi shumica e invalidëve janë kryefamiliar. Ka një problem mjaft madh të Kukësit që ne po mundohemi ta zgjidhim, siç është problemi i heqjes së kempeve të 422 invalidëve të pjesëshëm, pra invalidi pjesëshëm do të thotë që duhet të jesh invalid me të drejtë pune, 8 orë punë 8 ose 6 orë punë 8. Kjo është bërë nga kontrolli i auditit të SSH-s, të Institutit të Sigurimit Shoqëror, në kundërshtim me gjitha licitacionin, në kundërshtim me të gjitha atributet që kanë pas, nuk ka fare të bëjë Drejtoria Rajonale e Sigurimit Shoqëror, por kjo është një veprim i jashtëligjshëm i auditit të Institutit të Sigurimit Shoqëror. Në Kukës numërohen rreth 627 invalidë të punës.